Jemi kthyer sërish në studio dhe jemi gati tani të shohim më një herë takimin e parë mes tyre. 4 minuta është Danielit me Lauretën. Mirë, faleminderit. Si je ti? Si Lukas? Unë pak më mirë, më e qetë, po ti? Mirë, pak emocione, po. A pak emocione? Atë që të bëni ti muzjet, Lauretën. Në momentin e parë që ke hy, është pak kështu tip kaos i vogël se kam shpreh për çim për motrën tatë, po nuk e di se mund ta them kur të kam parë. Ja se po të zgjidhësh që po ta zgjidhësh motrën është diçka tjetër, do kishe X. Kam shpreh pëlqim fillim. Po pëlqimi patjetër se sot jam me kohën, normalisht. Po tek unë ç't bonin me pëlqim më shumë. Sa e ka ajo? Fizikisht po pëlqej shumë, normalisht pastaj edhe kam pa dhe si ato tjera, si tip shumë e hedhur. Pavarësisht unë se kam tregu këtu, po dhunë jam shumë tip i hedhur. Je tip i hedhur, unë kam pa shumë të heshtur ty. Oh, e vetëm gjë që më ka bërë mesazhet, më ke shkruar mesazhet, nuk e janë ashkëlloj këto. Se kam gjet veten deri diku ka shumë goca, kam një dhënë heshtje. A kish mundsinë apo ke imagjinatë se do më gjesh mua tek vetja? Besoj se po. Çfarë do mbosh mua të më afrosh apo të më tërheqësh në vëmendjen mua, sikur famous, unë gjatë se jam shumë e thyer. Si fillim do të tregoj veten se kush jam unë vërtet dhe besoj se pastaj do të bëj për veten. Po si do të bësh hapin ti duke ndaj tërheqësje? Në heshtë, kjo është moment i parë i takimit tonë. Është moment i parë. Dhe ka dhe shumë momente tjera bësë. Po cila nga goca tjera do bërë bëmë të ti? Apo jam unë si fiksin i parë? Nuk ka me nga tjera, po momentin jetë jam në fokusun vë të. Shumë bukës. Dhe shofë. Ah, që të vëjë pyti unë ty, se duke shumë tip misterios. Nga këta tipat, unë kam frikë një qikë, se tipat që s'flasin janë shumë të rëzikshëm. Që të mbosh ti mu që liroj aty të regoja Danielin që ka një romanticitet e ka një shpirt bardhë dhe po... Si fillim, je shumë regull me tipin që je. Si është mund presë dhe mundësini një takimi, besoj se dhe jem edhe me lirëshëm, normalisht aty, po dhe të njofë edhe më shumë. Po për shtypja parë ka qenë shumë shumë pozitive për ty, për diri sa hodha poshtë dhe përqimin për motrën tatë dhe zëllë aty. Dhe kam thonë dhe rrushës, ja, pëlqimin të më trajemi ta ka hudh kjo poshtë, jo kjo. Ja, s'ka hudh, ta hudh i poshtë që ka të qëtësia. Mungë ke përqyt ti pasaj. Në regullë është, po dishta kështu se ma i këtë ime pak... Kam dhunë shumë kuriozitet, do me thonë, dhe kam parë dhe vidët. Danili, se është gjeloza, po si ka lidhjen gjatë pjesës? Gjeloz jam pak, që me thonë. Je nga pjesa toksike, apo je normal? Jo, jo, gjeloz për duhet. Ja, hapsirë në duhet, gocës. Po dominantën dhe i femrat pëlqen? Nalca. Apo bashkëpunimi? Bashkëpunimi më shumë. Apo do pushtetin dhe bukurien? Si di... Unë du ke femra. Më ratë parë të shofë karakterin. Karakterin, se me këtë karakterin e kina të formun gjithë karakterin, po qëllaj karakteri kri... Do ti? Du i gotë një femra shumë fort. Do një karakter të fuqishëm? Fort, po. Apo një karakter të buqë që do të thotë po... Du një karakter të fort. A, oke, do gjesht e unë, mendoj, no? Dhe si ti e ka të karakterin e farë. Do bëj shumë vrap ti aty, do kalo shumë për ta gjitë të bëj shtë pika. Në futbol kam përse marrë farë. Do të tështë të mbrisë është ti mua, se unë jam hyrje re, ha? Pa, gjithë si ti do ke shkohën të adë, bërë zhjetë dhe tuja. Pa tjetër. Mendoj së të vidhe moment tim. Mendoj dhe unë ashtu, pra nda jam këtu për zhjetje, për me pa du një shpirt qetë, du një qetësi. Po jo në atë mënyrën e dominancës që të dojnë, bëje këto, mos e bëj këtë, bëje këtë, mos e bëj këtë. Ja, bëje i zjedhe. Se më duke është asit tipi ti. Ja, bëje mirë. Që të pëlqenë mësë qëmë të unë, ha? Se i në bëtë që të pëlqenë, që të pëlqenë, ha? Para jam shumë ke brunët. Te brunët? Parvejsh pa mja fizike, se shokëm njështë. A që me pak sa më ke njoftë. Po a ju a i mbaroj. Ka qëfej? Mund të ugjeni në vëndë të uaja dhe do të diskutojnë të gjithë bashkë për këtë takim të uajnë. Okej, rikë. Ndërkoj që ju ugjeni në vëndë të uaja, unë po shfrydzoj rastin të jap edhe disa informacione për pare se të diskutojmë gjithë shka folët ju në takimin të uaj. Për të gjithë ata që kanë syze dhe mendojnë të heqin ato se i bezdisin në përditshmërinë e tyre, tani eliminimi i syzeve kryhet edhe në Shqipëri me metodën më bashkohore, femtolasik.
Kjo teknik është trajtimi me lazer i miopis, hipermetropis dhe astigmatizmit. Rezultatet janë të sigurta, të shpejta dhe me as pak dhimbje. Mendoni që ditën që kryet ndërhyrja mund të ktheheni në shtëpi dhe të vazhdoni jetën tuaj. Kërkoni doktor Nadon Qafa, kirurg oftalmolog, specialist i kornez dhe kirurgjisë refraktive në Spitalin Amerikan 3, i cili ka 12 vite eksperiencë në eliminimin e syzeve. Telefononi në numrin e telefonit të poshtënuar në ekran tani dhe thuajeni lamtumir syzeve tuaja. Ndërkohë, ti kthehemi sërish takimit 4 minutësh. Si të erdhi kjo ftesë njëherë, Laureta, si e prita? Them drejtë, mbora shumë surprizë, se nuk e di, Danieli, okay, është një tip shumë interesant, ndoshta të përshëndet e ka të pjesën e edukatës, mirë po nuk e ka afirmiteti, nuk më ka bo diçka që ta ditë pak të më ta presë nga Danieli. Po, it's okay, ta shi të shofëm. Për që kur ka njësur kjo përqim për Laureta? Që momentin që ka hy, po jam pak tip që nuk është se të regoj shumë shpet përqimin, për tonë du të shofë dhe reagimin e gocave. Mu të pash shumë në siklet në këtë takim 4 minutës, ishe i skuqur, djersie, në stres me këmbën që lëviste gjithë kohës. Kamën e kamën pak, kamën për herë. Se kështu, ishte efekti Lauretës për Balteje? Do shta dhe Laureta ishte efekti. Do shta. Me shumë në cilë. U pa tjetër se du, se për këtë ka martë. Në nuk se tu. Do të matuesh, edhe po mës ta kishtë vërtit, do matuesh po. Do të knaqëm unë. Oke, po, kishe diçka për të tënë? Laureta, je shumë e bukur kur buqesh. Shumë. Buqesh pak ma shumë se je shumë e bukur. Ja, dhe Aldis do me dalj në kamerë. Aldis, bej komplimenta më shpesh. Ja, kam thonë edhe në backstage, të kam thonë. Buqesh a jote, Aldis, po, ku ke qenë më para, më komplimenton më shpesh. Ja, ku jam, ku jam. Komplimenton më shpesh. Më shpesh, ok, regu, do komplimenton më shpesh. Ja, kam thonë edhe në backstage, desha t'ja them edhe këtu. Buzëqeshe asaj, vjen duke parë unë atë dhe ajo mua në vërë. Pra ndaj bëhet ka që e bukur buzëqeshe asaj. Pra ndaj bëhet ka që e bukur buzëqeshe asaj. Kajtë në shpetë e shpetë mikrofonin, që fakt mundër përgjigje ke për medikun? Se po meren djemët me buzëqeshe në Lauretës. Po ashtë të buzëqeshe, mos e vrit me ambjen. Ta shi, nuk e di që afrimiteti ke pas me Lauretën backstage, po unë kam pas gogja afrimitet, va. Kështu që s'di që të temë. Afrimiteti jo t'ngelet aty, va, unë t'pi vepra këtu komplet. Qa vepra, shkuki, qa vepra? Shiko. S'ke shprej kompliment për bukuroshen aty që nuk buzëqeshe, se di. Me Liku ka vetëm negativitet, s'para ka këshu komplimentat. Ja, bravo, bravo. Fjori nga njërë se janë quna duke u zëmë për Lauretën. Ua, për që faqën? Les, s'ka që thotë mu. Ua, s'far pëndot këto. Jo me zorë, jo me zorë. Jo me zorë. Ua, avash, ma avash, se dim se do me jërë mbi buthjet shumë me zorëti, se e kena majt me njërë, e kena pa i e, po këshu Zdur. Spyt. Gabime. Po shjo e gabime, kur se ndje e si. Spontani, erdi këtë dhe. Kur të viko ato e shofës. S'kam që të Kisme. Mirë, se si lindi këtë diskutimi, dhjem dhe këtu për Lauretën, këshu krejt pa pritur, se si li do në të të merte vëmëndje në saj. Po, kam për të vini arritën, Laureta u knajsh me dhjem që po zjeshin për të. Më japin diçka të mirë, ku më të se të kanë pëlqim, kanë interesin daj me e bora normal. Ndërkohë që interes për dy pa tjetër që nuk kanë vetëm djemt, vetëm vajzat, vetëm ne për të të njohur më shumë, pa tjetër edhe publiku ka interes shumë të madhë për të të njohur. Ndaj në këtë moment, në fund të programit, do të kemi pyetjet e publikut për ty dhe ti do t'i përgjigjesh pa tjetër këtyre pyetjeve. I shohim se për çfarë janë më shumë kurioz njerëzit. Pasi që e kaluar ajo të u bë publike, a je penduar që ke hyrë në përputhen? Absolutisht jo, për kundra zi e kam thonë dhe të puntata, të prajmi, se jam shumë faleminderuese që ma kanë dhe, ma kanë kryu këtë besime dhe mundësien që jam këto sot. Oke, kalojmë në një pyetje tjetër. A kendo një operacion plastik? Operacion plastik s'kam po do bëj, nga avash. Qëpar do bësh? Nuk e di, ndoshta ajo që mungon mu, ndoshta ajo pëlqimi, se para se dalë publik, shoh vetëm pasqyre dhe... I kemi dhe defekte dhe në të vogla të bojmë profesionale. Dhe në e tregosh pas taj ndërhyrjen të nda, apo i nga vajzat që duan t'i mbajnë sekret të ndërhyrje? Do vërjet, do vërjet. A, do të duket, oke, ndërhyrje dukshma. Shohem pyetje tjetër, se që më duke shumë e shtirur? Si e ka të pyetje? Nuk jam e shtirur, jam e vujtur, jam dhe gjona shumë ndryshe. Nuk jam që jam e shtirur, ndoshta ka shumë pak... Ko që unë njofi njerëzë, ose më shofi në publiku, kështu që
Me kalimin e kohës do vërtetohet edhe do shihni se nuk jam e shtirur. Okej. Okay. Kalojmë në pyetje tjetër. Kush nuk të pëlqen nga gocat e përputhen? Ta ndaj motrën asnjëra? Bëj shaka. Ja, gocat janë normal, gjitha secili ka personalitetin e vet, mirë po nuk kam të bëj me goca unë këtu, unë kam të bëj me qunat. Mikela. Mikela është me ty, unë suni thamë do të Mikeles. Është me ty. Dhe me thë nëse do ishte për ty rushe kjo pyetje, ti do thoje me njëherë Mikela, nuk do ta kisha shoqe asë njëherë Mikela, në asë brënda, asë jashtë programet. Jo. Thesh nuk është të tip karakter që më përshtatët mund për shoqëri, nuk e di Bora, së më pëlqen. Okay. Se di, s'kam fjallë. Okej, okay, ke diçka Mikela? Andoshta jam shumë bora më falë me motra tonë ku nuk kam pas kur shoqja, kupton, thjesht, se di nuk është shtep që mundet më përshtat në shoqëri. Mirë, ecim në pyetet të tjera, cilën motor e donë ma shumë? No. Kjo është pyetje shumë e vështirë, shumë e sikletë. Si mi da, si mi vra. Unë i kam edhe tre motra tjera, njemi pes motra, kështu që... Nuk e di, po për momentit po edukët më shumë se kam afër. Ti jesh në rregull të paktën me këtë që ke afër. Të tjerë do të kuptojnë kur ta ndjekin këtë program. Okej, ecim. A është rritur në Kosovë apo Shqipëri? Dallon shumë në të folur me rushën. Po është vërtet. Mua më pëlqen shumë letërsia, historia dhe tregoj ndoshta edhe nesër të arrij atë pikën ku duun, tregoj se nga vije, kush jam apo çfarë gjuhë kemi, prandaj e pëlqej këtë letërsinë. Dhe në fakt ka ishën diçka që Arjan Kronomi ta ka vënë në duke që në hyrjen tënde në prajmin e parë që ti e prezantuar, mënyrën se si flet, apo jo Arjan? Po. Është shumë e bukur vërtet. Bie shumë në sy aq më tepër kur e krahasojmë me Merushën që janë motra dhe kuptohet është dhe stili jetës që ka bërë secila. Ndoshta Rushe ka qenë më e mbyllur, është më e vogël, ti ke pas eksperjenca, njohje më tepër. Edhe pastaj ka të bëjë edhe televizionin që shikon, librat që lexon. Normalisht është e vështirë për vajzat e Kosovës të flasin gjuhën letrare. Unë kam thënë edhe një herë tjetër në një farë mënyre gjuha letrare shqipe është pak vendosur në mënyrë të gabuar, se duhet të ishte pak përzierja apo të ishte diku jo nga Përmeti apo tërësisht nga jugu siç është marrë dhe për gjithë veriorët, sidomos për Kosovën, që ka qenë dhe më e shkëputur nga gjuha letrare për shkak të historisë dhe të ndarjes. Është shumë e vështirë të flasin gjuhën letrare. Megjithatë ti e flet shumë mirë. Televizioni është ai pasaj që bashkon gjuhën. Nuk e di, e kam thënë këtë herë tjetër, në Itali nuk fliste asnjë, nuk merreshin vesh italianët me njëri tjetrin, por që me lindjen e televizionit, televizioni shërbeu për të kuptuar dhe për të njohur gjuhën letrare italiane, të cilin vetëm një zonë shumë e vogël e njihte dhe fliste. Ecim, përshkruaje veten me tre fjalë. Karakter shumë të fortë. Besnike dhe... Gjallë. E vlerësueshme. Luftarake, thot Arjan. Luftarake. Okej, shumë e bukur. Pse nuk e lë rushën të flasë vetë, por i jep mendjet për përgjigje të japin? Faktin se kam gjuhë edhe këtë zonë, se kam thënë për motra e kam mësu, po ka kënë thua i Fjorit, jo i një. Faktë Bora deshta me që ke dhonë që Fjore e gjithë. Sahar jam të folë edhe unë folë të veshë këtu, sa që mi hupe dhe temat, edhe kisha desh mi thonë Fjorit të luftëm zemër, edhe pse ka njëre kam nevoj në ndim, po e kam po aty në TikTok, si dhe mos qëre pi folë mu të rarushës, po kjo është sigur që jam mund, mos aguzoni Laure. Okej, pas ka qënë zëri Fjorit, që ndërë hynë gjithë plonë. Rushë është mjaftushëm e inteligentët, barbaloj fjalë të veta, shprejtë që e mendimet të veta, nuk kam pse bohëm avokat e mbrojtës, Arjan. Okej, okay. Ecim, në cila është kujtesa e parë që keni për fëmirin tuaj? Kujtimi i parë? Kujtimi i parë, ata të regojnë një story. E shumë vogla, Bora, edhe... Ja... edhe kishëm bra pa shpijës, një si loj garajte. Edhe leta gjithu kone vogël, si e vogël shumë i streca, ashtu të në konive, në kabonive, fmive, grupë, ashtu. Edhe shkona në mbrapa garozës, edhe ka cavina që me thonë nalë, edhe unë më hullat ashto, edhe unë e kisha frikë me u gjujtë poshtë, se ishke bajak i poshtë, e kjo unë ziglitë këto, edhe bi direkt, edhe thej dorën. O, bo, bo. U ka një fmi, kjo kreve, ju veç mu, edhe mu të ratë tjera, edhe djali ta gjësja ka si dorën kjo. Quna kujdesi, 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 kuj
Jo me dëshirme, me loda, të lutem. Në përmjet lojrave që i merri përsi për ti, po ishin të rezikshme në fakt për moshën e tyre. Pra ndaj ndodhin edhe këto incidentet pas taj. Pa tjetër kur je i vogël. Normal. Okej, ecim. A mund ta bësh një vallëzim me njërin nga djemt, please? Me Erionin. Qa? Ishte zëri fjorit prapë. Po që se jo me Erionin? E zjedh vet ajo. Tjap mendimin tanë, do ishte dëshira i, e kur qka dëshira jote? Ta isha më të përqesh dëshira ta? Jo, që ishte shpreja. Do ishte përdojmar, do ftoj me likon. Me likon. Me likon. Fale, komendoj, më një këtë më të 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 kërcim, ja pra me dikë që tentativat e tua u shpërblyen sot me qënë se miri mikrofonin gjatë gjithë kohës për ti të rrequr vëmëndjen Lauretës. Me gjitha të nuk kemi shumë kohë për të komentuar sot, sepse kemi kaluar gjithë minutajën e sot, që më tërkoj që nuk mbyllet këtu java jon, ju e dinin, e do të shihemi sërish nesër në mbrëmje në Përputhen Prime me shumë diskutime, shumë momente të bukura, edhe shumë surpriza, ashtu siç në çdo Prime ndodh në fakt. Unë ju uroj sonte mbrëmje të këndshme dhe mos harroni, shihemi nesër. Mirupafshim.